Përshëndetja Ruben, ju themi nga qyteti i Ferizajt, përkatësisht nga lagja Gjon Sereqi. Si kur zakonisht edhe sot pra do të raportojmë për një problem jo të mirë për deponitë mbeturinave të cilë, por kësaj here në qytetin e Ferizajt, kjo deponia mbeturinave është pikrisht në qendrë të qytetit, në pjesën më të madhë, më të frekuentuar të vendit, e që po i shkakton shumë probleme banorëve të cilët ndodhën ndërtesën mbrapa nesh. Zonja Hajri partini na ka kërkuar që të jemi këtu prezent për të trajtuar më shumë problemin që e kam, por në fakt Arben janë shumë kalimtar të rasit cilë po kalojnë këtu dhe po ndihën të lumtur që po e trajtojmë këtë problem, sepse me të vërtet pjesa këtu është shumë e frekuentueshme dhe ka marrë një pamje jo të mirë vendin. Mirëmëngjesi zonja Hajrie. Mirëmëngjesi. Si kështu sikur po shifet se nuk jemi vetëm na këta banorët. Po edhe kjo janë ndërtesa 2-13 kaqe, edhe plus çka vin pe rrethëve. Po na shkaktojnë shumë probleme. Ambienti shumë i papastër, apo me të vërtetë e padurueshme. E kështu. Zonja Hajrie, pra ju po fajsoni banorët e tjerë, qytetarët e tjerë të vendeve të tjera që po vinë edhe po e bëjnë hudhën e mbeturinave në këtë pjesën këtu apo? Po, çashtu, ashtu. Pra ata edhe po bëhet kështu, se po vinë pe rrethëve. Nuk ka kurfar kontrolle, kurfar kamere, kurfar si mund të deshifrosh. Edhe vinë më shumë natën, kur qonë me, sa pas trohet, kur qonë me nxez e mbushën e, e për ata. A keni mujtë me e pa ndë njëherë, dikon për hu? Po, natën po. A keni mujtë me bisedu? Jo, ja, kom pa për dritare. E kom pa, ja, s'kam mujtë me bisedu, se kanë ikë. Pastaj vetë me qelin gepekin edhe hudhin, edhe ikën. E për ata po bëndë. Kja është pakë dy kontinjera për ne dy banesa këto. E më stvolim për rrethin që ka i bjen këto. Edhe për ata, kjo për shkaktohet. Kë problem shumë ambient. Qësa ko është në këtë gjendje kështu? Pesi këtu a ka një shpi, thash, a ka një gjelbrim. I ka nështë a 4 vite? I ka 4 vite? Qashtu është. Dhe kompania për mbledhjen pastrimin e mbeturinave është rregullt? Është rregullt. E paguim në banorët, është rregullt, mirë po nuk po mujnë me i dalë, vetëm me ardhë për ditë. Tjetër s'ka këtu ndryqej, pos me ardhë për ditë mi pastruhe. Se unë po thëmë, në mbrojmë e hekin, e pastruin, me gjithë se këto kjo mbetet kështu, mirë po kur që otë me nxez është plët e përmbushënë. Do thëtë, kur kështu, gjithmonë gjendja është kjo. Gjithmonë gjendja është kjo. Dhe me gjasë edhe sa biseduam në ndërko para lidhjes direkte, na tregu që ka edhe shumë qenë ndacak si vinë këtu për shkak të mbeturinave. Po, se disa edhe markete këtu i hudhen mbeturinat për para dhe manena, atër hudhen në loj ushqime, pas të janë qenë ndacak, shumë ka qenë ndacak këtu, shumë. E për ata, s'di që ka të thëmë, është e pa durushme, më të vërtjetë e bëhe pa durushme. Unë nuk e di si mund të Zdi, a thu kështu të tim në Evropë, nuk e di qka dhe të kështë thonë. A keni dërgundu njëherë ankes të kompania e pastërtisë ose qoftë dhe në kompania? Po, jem ka një kompëtografu, pastërtia isha e kom ba, kom marrë në video, e kom que, i kanë qu, pas ta i kanë pastrua krejt. Po prap, tash kjo si mbetet kështu, frynë erë edhe që ku i hudhen këto qeset. E pra, jo, jem ka në dy herë e kom marrë në video edhe e kom que. Pra, ju bën një apel dhe qytetarëve që mos bëjnë hudhet mbeturinave dhe po ashtu apel ndaj kompanisë pastrimi që të shtojnë numrin e kontinjerëve. Qashtu, pa tjetër, se unë po thëmë, vetëm na dy banesa, këtu sa jemi, dhe këtyre tja banesa i hudhim, e mos të folim për rrethin, atër me këta dy kontinjerë si duket, unë po thëmë gjendja është praktike gjithmonë kështu, da që pastrove, da që si pastrove, kjo është mbetet kështu, se nuk o ka mu me i përbaluë, shifë. Kja është të merë, me të vërtet është bëjë pa durushme. Në une nuk mujnë, na nuk mujnë me qelë dritarët. Së mujnë me qelë dritarët, mu ajrosë banesa. E kështu është puna. Falem deri qëmë, zoj. Me deri qëmë, gjithë mirat. Si. A mujnë atë jam është se po mbjën të... Tash. Po, Arben, në rrasë se keni një qka tjetër me shtu? Kërkojnë zonja, e këzona. Apo kërkon diçka shtesë zonja, apo? Nuk po me dëgjon ardhë. Po bën apel ndaj qytetarëve që mos ta bëjnë hudhën e mbeturinave dhe po ashtu po bën kërkesë ndaj kompanisë pastërtia që të shtohet numri kontinjerëve.
Mirë, ne sot do të qëndrojmë në kompania, po. Dhe si që kam paralimua dhe dje, do të meremi në këtë periud me kompanit e pastrimit, sepse me që aje që farë ndodhë zakonëshëm, fatkecisht para fushatave elektorale, para zgjedhjeve lokale, është që kompanit e pastrimit, varësisht për indikimit që kanë nga bordet, nga përbërja bordeve, punojmë pak më shumë ose pak më pak, me qëllim që të bëjnë edhe ndikim tek rezultati. Ekzona, nëse po më dëgjon? Nuk e di apo më dëgjon Ekzona. Po Arben? Nëse mund zhvendosesh tek nënkalimi i ri i përruar para disa ditësh, në fund qershori do të bëhet edhe nënkalimi kryesor për bashkimin e qytetit. Por duat të mbyll pamje me projektin fantastik që është inauguruar para disa ditësh, me ta mbyll emisionin me pamje nga atje, do të kthehemi në Ferizaj. Ne kalum Arben, gjatë rrugës a erdhëm kalum ka jo pjesë, ishte shumë bukur, që i pralajmërë shikusit që mos të ndrojnë kanalin edhe të nëndjekin. Okej, okay, na.